Gjeorgjia pritet të aprovojë ligjin e kontestuar që forcon kontrollet ndaj organizatave që marrin fonde të huaja. Drafti do të shkojë në parlament të martën pasi mori dritën e gjelbër nga Komisioni për Çështjet Ligjore. Ai thotë se çdo kompani që merr 20% të financimeve nga jashtë do të regjistrohet si përfaqësuese të interesave të huaja. Protestues të shumtë u mblodhën përpara parlamentit që prej mbrëmjes së të dielës për të penguar hyrje në sallë të ligjvënësve. Demonstratat pritet të vazhdojnë pavarësisht arrestimeve të shumta. Opozita gjeorgjiane druhet se ky ligj do të kufizojë lirinë e medias dhe do të stigmatizojë kritikët e qeverisë. Shumë analistë shohin atë si një hap pas ndaj ambicieve evropiane të vendit. Nga ana e saj, qeveria thotë se drafti do të kufizojë influencën e huaj ndaj skenës politike gjeorgjiane.